8:00 orës 10, pra për pak minuta, të mbrin në selin e kryeministrisë në Kosovë të dërguarit e posaçëm të Bashkimit Evropian, Miroslav Lajçak. Janë këto pamje të drejtë për drejta që vinë pra nga Kosova, ku duket edhe emisarët Europian dhe Amerikan që kanë mbritur tashmë në selin e kryeministrisë në Kosovë. Përkatësisht i dërguar i Bashkimit Europian, Miroslav Lajçak, i shoqëruar nga këshëtari i kancelarit Olaf Scholz, kancelari Gjerman, po kështu këshëtari për politikën i presidentit francez Emmanuel Macron, dhe për herë të parë bashkohet në negociatat mes Kosovës dhe Serbis edhe këshiltari i kryeministres italiane Giorgia Meloni. Ndërkohë së bashku me drejtuesit, përfaqësuesit europian, do tjetë edhe i dërguar i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar. Është ky një takim i konsideruar i rëndësishëm për sa i përket arritjes së një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë, e nisur si plani franko-gjermane, më pas që u adoptua si plani i Bashkimit Evropian, pasi rreth tij u dakordsuan të gjitha vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Pjesë e këtij plani thuhet se është edhe asociacioni, ku tashmë ka edhe një, është kjo pra pamja e 5 emisarve që nisin këtë ofensiv të re diplomatike në Prishtinë dhe Beograd për të arritur një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë, pjesë të cilës presisht tash është edhe asociacioni. Ka tashmë një draft të hartuar nga një fondacion gjerman, Friedrich Ebert. Pritet të shihet se cili do të jetë reagimi rreth këtij propozimi, por paraprakisht një propozim i tillë është hedhur poshtë nga presidenti serb Aleksandar Vučić, duke theksuar se ai është kundër krijimit të një asociacioni në formën e një shoqate, pasi Serbia vazhdimisht ka kërkuar që ky asociacion të ketë kompetenca ekzekutive. Nga ana tjetër, ka qenë këshëtari i Departamentit Amerikan të Shtetit Derek Chollock, i cili ka theksuar se Shtetet e Bashkuara dhe askush në Bashkimin Evropian nuk është i interesuar për të patur një Republika Srpska në Kosovë, duke i referuar asaj çfarë po ndodh në Bosnjë-Hercegovinë, ku Republika Srpska ka kompetenca ekzekutive dhe vazhdimisht bëhet pengesë për funksionimin e Shtetit të Bosnjë-Hercegovinës. Dhe po kështu, ai ka theksuar se asociacioni duhet të jetë në përputhje me kushtetutën e Kosovës, për të cilën në fakt është rënë dakord në marrëveshjen mes Kosovës dhe Serbisë në 2013. Pas Kosovës, të dërguar të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara do të udhtojnë drejt Beogradit, ku pritet të kenë një takim edhe me presidentin serb Aleksandar Vučić, i cili gjatë ditës së djeshme ka konsideruar një takim shumë të vështirë. Ndërkohë ka paralajmëruar se ky do të jetë një nga vitet më të vështira për Serbinë, por për më shumë detaje rreth asaj çfarë pritet të ndodhë në Kosovë, cila do të jetë agjenda e të dërguarve europian dhe amerikan, do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin ton Kosov Gjoci. Kosov, mirëmëngjes. Shumë mysafir keni sot në Kosovë. Po, besoj se nëse patet mundësi me e po edhe nga pamjen, do të ishte hera e parë që vjen delegacion kaq i madh dhe normalisht edhe i rëndësishëm, e që të njëjtën kohë, për dallim prej herave tjera, jo shpesh kanë pranuar ndoshta edhe të ndalen e të pozojnë para mediave. Këtë rast ishin goxha, po them, të afërt, po atë edhe kështu komunikime, po them, me anën e mediave nga këshilltarët e zotit Macron e të tjerët. Mund të jetë një foto historike kjo, ndoshta, nëse arrihet një marrëveshje. Po tani, paktën duhet të shpresoj me para, e dyta edhe mund të konsiderohet e tillë, me që, si që dim, do me thënë, angazhimi i bashkisë në rrëmtare, në këtë rast BE-s dhe SBA-ve, që çështja e problemet pra që ka Kosova dhe Serbia të marrë një epilog, marrë një zgjidhje, sigur është shtuar, ka një angazhim të shtuar nga të gjitha vendet, marrë parasysh ata që ishin këtu, edhe zoti Lajçak si përfaqësues i BE-s, por edhe nga i dërguar i SBA-ve, kështu që mund të konsiderohet ndoshta edhe një foto historike, ku i dihet. Paktën duhet edhe të shpresojmë në atë. Normalisht qëllimi i ardhjes së gjithë këtij delegacioni, qëllimi vëllëm kryesor është ajo, rikthimi në dialog dhe ecja shpejt, do të thoja, drejt një arritje, drejt arritjes së një marrëveshje ndërmjet dy vendeve.
Me gjithat, si që potencuat edhe jo edhe për Zotin Kurti, për edhe Zotin Vučić, besoj që këto takime nuk do t'jen të leta. Nësi kemi parasysh paka shumë edhe ato që farë kanë deklaruar zyrtarët Amerikan, përfësia Zotit Qollet që ishte para disa ditve në Kosovë, pastaj edhe në një intervist për Evropën e Lirë në ditve të fundit, ai ka bërë të ditur se për të dyja vendet, për të dy lideret do të ketë, duhet merren vendime të vështira, duhet ketë kompromis, por po ashtu duhet ecë drejt gjetjes së një zgjidhje përfundimtare, pra që është marrveshja që tashmë dihet që bazohet tek plani franko-gjerman apo plani evropian, bazat e cilit pritet të jetë edhe marrveshja finale mes dy vendeve. Ka takime të tjera? Do të shohim se çfarë do të prodhojë ky takim. Jo, Esmeralda, agenda e vetme e delegacionit evropiano-amerikan në këtë rast po e quaj, është vetëm takime Zotin Kurti dhe me njerë pasit përfundoj takimi këtu, në është të nga ekipi, nga pjestarët e ekipit e Zotin Lajçak, ata do të tullojnë me njerë për në Serbi, ku do të ketë takime edhe me Zotin Vučić, ku, si po them, qëllim parsor është arritja e një dakordimi për të filluar me takime dhe nivellit lartë ndërmjet Zotit Vučić dhe Zotit Kurti, dhe në mënyrë pastaj që të ecet përpara me diskutime dhe dialog rreth asaj se çfarë mund të jetë po them marrveshja finale ndërmjet dy vendeve. Kështu që nuk ka sekondë komunikim... një agent tjetër për te i takimit me Zotin Kurti. Po, pritet ndonjë komunikim brapa me mediat? Na është thënë që të paktën Na është thënë që të paktën Zoti Lajçak e ka konsideruar si mundësi dhe nëse e kemi parasysh edhe rastet e mëhershme, Zoti Lajçak nuk ka hezituar që të flasë para medjave pas takimeve, pavarësisht nëse ka qeni vetëm apo i shëshruar edhe me të tjeret. Kështu që besoj se do të kemi një komunikim pak nga ana Zotit Lajçak, ndërsa nga të tjeret nuk është edhe shumë e pritshme, edhe pse në takimet e fundit që kam pasë bashkë me Zotin Lajçak, për media shkurt është prononcuar edhe Zoti Escobar, kështu që besoj që do të ketë një komunikim pas takimit. E kuptoj. Mirë Kosovë, ne do t'i dhemi sërish së bashku atëherë pas takimit për të mësuar ndoshta diçka më shumë edhe nga prononcimi nëse do të ketë, por edhe çfarë mund të jetë biseduar në takimin me kryeministrin Kurti.